Në vitin 2009, Erjon Bojaxhi u ndalua nga policia në Rinas pasi po tentonte të nxirrte nga Shqipëria 200.000 euro, 101.000 korona norvegjeze dhe 20.000 dollar. Bojaxhi ishte një kurier që e bënte shpesh këtë punë. Me diramën, ai është bërë kontrollor në Rinas. Sa më erët problematike e kriminale e shkuara, aq më sigurt e ardhmja me këtë qeveri